Vlerësimet paraprake të kryera nga kompania Shell tregojnë se potencialisht vendburimi i shpiragut mund të rrisë me disa herë prodhimin e naftës në vend. Prodhimi aktual i naftës së papërpunuar për Shqipërinë në shkallë vendi është parafërsisht 18.000 fuqi në ditë, ndërkohë që nga ky pus potenciali parashikon të prodhoj disa mijëra fuqi në ditë, gjë që vërteton rëndësinë e madhe të këtij zbulimi të ri. Sipas Shellit, zbulimi i shpiragut ka të njëjtën strukturë gjeologjike me fushat e mëdha të Val d'Agrit dhe Temparosas në Itali, të cilat kanë një rezervë nafte prej 480 milion fuqish dhe aktualisht prodhojnë mbi 50.000 fuqi në ditë. Testimi disa ditori pusit u krye sipas prishmërive tona. Volumi komercial i naftës që mund të nxirret nga shpiragu duhet përcaktuar më tej përmes aktiviteteve të tjera vlerësuese. Rezultatet e vlerësimit paraprak në shpirag janë inkurajuese, por këto pritshmëri duhet ende të konfirmohen nga një testim më i gjatë. The next step in this appraisal program. Hapi i radhës në këtë program vlerësimi është të zhvillojmë një testim të gjatë. Ky testim mund të na çojë në ngritjen e një rafinerie pilot dhe më pas nisjen e prodhimit, që do të jetë subjekt i një vendimi përfundimtar. Ne jemi në fazat e para, rëndësi ka që zbuluar naftë e lehtë dhe zbulimi i kësaj nafte të lehtë ne na bën që të fillojmë dhe të kemi një rëndësi të madhe në tregun e hidrokarbureve botror, përsa i përket tregtimit të tij. Nëse edhe testimi i holësishëm do të konfirmojë rezultatet paraprake dhe pritshmëritë e Shellit, përfitimet për ekonominë do të jenë të mëdha. Mbi 3 miliard dollar investime brenda 2 vitesh, të ardhurat të konsiderueshme nga taksat dhe mira vende të reja pune.